Njerëz të cilët jeni zgjedhur me votë, që keni fituar besimin e banorëve të kësaj zone. Ashtu si ju edhe unë, nëpërmjet televizorit, ditët e fundit të korrikut dhe ditët e para të gushtit, u njohtëm me draftin e Komisionit të Reformës, që Bashkia e Selenicës do t'i bashkohet Bashkisë Vlorës. Mbas lajmeve, erdhi dhe një lajm tjetër ku një prej deputetëve duke dalë e duke firmos shprehu që këtë kërkesë ka qenë e banorëve. Ka qenë e njerëzve që Selenica të bashkohet me Vlorën. Kjo deklaratë na vuri në siklet të gjithëve. Më vendosi edhe mua, besoj edhe ju këshilltarë, po dhe ju kryetarë të fshatrave, që ne kemi dashur vetë që të shkojmë me Vlorën. Qëndrimi im zyrtar ka qenë para se reforma të bëhej, para se drafti të vijë. Kudo që unë kam pasur mundësi të flas dhe kudo ku unë jam pyetur dhe në komisionin parlamentar, unë kam shprehur mendimin tim me argumenta pse duhet të qëndrojë Bashkia e Selenicës. Si një detyrim ndaj popullit, si një detyrim ndaj ju këshilltarëve, si një detyrim ndaj dhe ju kryetarëve të fshatrave, unë po e përsëris dhe një herë me fakte, Atë që e kam përmendur dhe në komisionin parlamentar. Ndër pikat kryesore të reformës ishte kapacitetet financiare të bashkive. Ne renditemi bashkia e 14 në Shqipëri me të ardhurat e veta për frymë. Renditemi bashkia e 9 në Shqipëri ku shpenzimet që kryejmë i kemi për investime. Pra ne investojmë te komunitetet tona, në rrugë, në shkolla, në sheshe, në kanale, atje ku ka nevojë njerëzit, atje ku kanë nevojë banorët. Ne renditemi bashkia e 29 për funksionalitet. Nuk renditemi as bashki e 47, as bashki e 61, por renditemi në të tërë komponentët e saj të 29. Ky është një raport i bërë nga komisioni dhe këto shifra që unë ju them janë shifra të komisionit. Borxhi publik i Bashkisë Selenicë sot është 3.6%. Renditemi ndër bashkitë me performancë të mirë ekonomike. Dhe renditemi ndër bashkitë e para në Shqipëri, e para për diversitetin ekonomik. Pra ne nuk kemi varësi nga një sektor, por ne kemi varësi nga të gjithë sektorët. Ndryshe nga qytetet e mëdha kur kanë varësi vetëm nga lejet e ndërtimit, ne Unë, ju dhe administrata është munduar që këto 4 vjet të shkojë, të punojë, të mbledhë të ardhurat në të gjitha sektorët që ne i taksojmë. Dhe fakti ka treguar që nga viti 2015 e deri në vitin 2025 ne i kemi katërfishuar të ardhurat tona pa rritur asnjë barrë fiskale. Barra fiskale ka qenë e njëjta. Duke i marrë të gjithë këta komponentë që vetë komisioni i ka nxjerrë, dhe unë kam detyrimin moral që t'i them dhe ta sqaroj opinionin publik, e bën bashkinë e Selenicës një bashki me performancë të lartë ekonomike. Komponenti i dytë ka të bëjë me burimet njerëzore. Para disa ditësh dhe në rrjetet sociale të mia i kam hedhur me foto. 16 staf inxhiniero teknik, inxhinier, arkitekt, topograf, agronom. Pra ne renditemi ndër bashkitë që ka një staf. Nuk mund të themi që do krahasohemi me Tiranën, me Durrësin, me Vlorën, por në bashkitë mesatare të Shqipërisë ne jemi ndër bashkitë që ka një staf të përgatitur. Dhe ku e tregon kjo? Sot në mbledhjen e këshillit ju keni një ndryshim buxheti. Dhe në ndryshimin e buxhetit keni katër projekte të fituara. Janë katër projekte që kanë fituar Bashkia e Selenicës, pikërisht nga këta nga ky staf. Nga këta njerëz. Keni dhe një projekt të Bashkimit Evropian aty në rend dite. Që pikërisht këta njerëz janë munduar dhe kanë fituar dhe një projekt të Bashkimit Evropian. Kështu që ne renditemi ndër bashkitë që ka një staf të mirë, një staf që ka dëshirë të punojë, një staf i cili përpiqet për të punuar dhe një staf të përkushtuar për këtë territor. E thashë edhe më parë, kjo bashki ka një territor të gjerë. Renditemi ndër 20 bashkitë në Shqipëri. Kemi 561 km katror. Një bashki tipike bujqësore blegtorale. Një bashki e cila e ka lidhur jetën e saj me bujqësi, me blegtorinë, me tokën, me vendin. Dhe ne si bashki jemi munduar, jemi munduar që t'i qasemi dhe t'i ndihmojmë sado pak banorët. Ne nuk kemi asgjë me Vlorën. Ne e duam Vlorën, siç e do gjithë Shqipëria. Dhe ne kemi luftuar për Vlorën më shumë se ata që banojnë sot në Vlorë. Kjo është e vërtetë. Prindrit e e gjyshërit tanë, të afërmit tanë kanë dhënë gjakun në dy luftra, të 20-ës dhe 45-ës. Dhe në çdo fshat tonë ka lapidar. Ai lapidar është bërë dhe për Vlorën dhe për Shqipërinë. Nuk kemi gjë me Vlorën, e duam të lulëzojë Vlora. Por çështja është që nga ajo që ne shikojmë, nga ajo që ne vërejmë, kur në reformën e 2014-ës Vlorës iu bashkuan disa fshatra, ato nuk janë më mirë se ne. Këtë ne e vërejmë. Nuk është më mirë Llakatundi se Armeni. Këtë e dinë njerëzit. Se Llakatundi blen jonxhë e misër në Armen, i bie që fushat e Armenit kanë pasur një, një vëmendje shumë të lartë. Po ka pasur sepse ne kemi Tipike tipologjinë e bashkisë që do i shërbejnë fermerit, bujkut e turizmit malor. Jo se nuk do Vlora, po Vlora mund të ketë një zhvillim tjetër turistik, një zhvillim tjetër bregdetar. Dhe ne ndaj duhet që të qëndrojmë fort në konceptin e një bashkie rurale, ku dhe vetë qeveria dhe vetë koncepti i këtyre bashkive duhet të financohen në profilin bujqësor dhe blegtoral. Ky është qëndrimi im me fakte. Ky nuk është një qëndrim politik. Ky nuk është një qëndrim për karrigen time. Kjo punë nuk bëhet për mua, jam apo nuk jam. Unë po flas me fakte të cilat janë pjesë e bashkisë Selenicë. Dhe në këtë moment që unë u drejtohem juve, drejtohem si një si ju. Ju që më keni besuar, ju që më keni dhënë votën, Unë jam i detyruar t'u tregoj me fakte, me prova të gjithë punën që ka bërë Bashkia e Selenicës, të gjithë punën që kemi bërë bashkë me ju këshilltarë, bashkë me ju kryetarë fshati, për t'i qëndruar sa më afër, sa më pranë këtij populli të mrekullueshëm me njerëz kaq të mirë, kaq fisnikë dhe kaq punëtorë. Unë kaq kisha.